Përshëndetje Dashamzan, këtë ditë do të shohim temën e re, një temë e cila flet për ekosistemet. Në këtë temë ju do të ndaleni në disa rezultate të nxënë. Këto rezultate të nxënë flasin rreth ndërtimit të ekosistemit, si është ndërtuar, në sa nivele është ndërtuar ekosistemi, po ashtu do të shikojmë si ndikojnë faktorët biotik dhe abiotik, po ashtu do të dallojmë biotopin dhe biocenozën, si janë të ndërtuara. Çfarë alternime kemi ndërmjet faktorëve biotik dhe abiotik në jetën e gjallësave? Po ashtu do të zgjidhim disa ushtrime në fund rreth ekosistemeve, zinxhirëve dhe rritave ushqimore, popullatave dhe komuniteteve, si dhe në fund fare do të shikojmë si ndikojnë faktorët ekologjik kufizues në jetën e një gjallë. Si fillim po nisim me disa koncepte, si për shembull ekosistem do të quajmë tërësinë e marrëdhënieve mes organizmave dhe gjallë, mes njëri tjetrit si dhe marrëdhënien midis mjedisit dhe gjallësave. Po ashtu ekologjia është shkenca që studion ekosistemet, llojin do të quajnë tërësinë e individëve të cilët jetojnë në një territor caktuar, riprodhohen lirshëm mes tyre dhe lënë pasardhës të ngjashëm me veten, me prindrin, më fal. Popullat do të quajnë tërësinë e individëve të njëjtit lloj që popullojnë një territor të caktuar, si për shembull popullata e pinguinëve. Dhe koncepti tjetër është komunitet, ku do të kuptojmë tërësinë e disa popullatave në një ekosistem. Le të hedhim një sy ekosistemit, ai është i përbërë nga dy koncepte bazë ose nga dy struktura të përgjithshme, biotopi dhe biocenoza. Biotopi ka të bëjë me mjedisin, përbëhet nga mjedisi fizik dhe kimik, ndërsa pjesa tjetër e ekosistemit është biocenoza, e cila përfaqësohet nga ndërvarësia mes popullatave. Pra me biotop do të kuptojmë tërësinë e mjedisit fizik dhe kimik, me biocenoz do të kuptojmë tërësinë e gjallësave, të cilat janë në ekuilibër mes tyre. Le të kalojmë tani në një rezultat tjetër, i cili ishin të cilët janë faktor biotik dhe abiotik. Me faktor biotik, abiotik do ne të kuptojmë ose faktor mjedisor ndryshe, janë të gjithë faktorët me anë të cilëve mjedisi fizik dhe kimik vepron tek gjallësat. Faktor të tillë përmendim oksigjenin, dioksidin, temperatura, lagështia, presioni, kriprat, aciditeti e të tjerë. Ndërsa faktor biotik do të kemi kryesisht faktorët që kanë të bëjnë me veprimtarinë ndërmjet gjallësave me njëra tjetrën. Si për shembull në popullat dhe në komunitet. Faktor tillë janë konkurenca, parazitizmi, simbioza, grabiçariteti, komensialismi, nishi ekologjik e të tjerë. Si ndikojnë faktorë të ndryshëm në jetën e gjallësa? Faktorët abiotik dhe biotik ndikojnë në jetën e gjallësa ndryshme, si për shembull drita ndikon në daljen apo në rënien e gjetheve. Drita ndikon në kohën e riprodhimit të zogjve. Shumë zogje dhe meshkuj në kohën e rritjes intensitetit të dritës fillojnë edhe tingujt apo këngën që quhen ndryshe, e cila ndikon ndjeshëm në rritjen e temperaturës fillon edhe kjo. Në ndikimin e dritës edhe hormonet fillojnë edhe çlirohen si tek bimët edhe tek kafshët. Po ashtu temperatura ndikon edhe në shprehjen e gjenave. Sa i përket faktorëve të tjerë, lagështia është një faktor tjetër i cili ndikon në jetën e karkalecave, për shembull, fermerët për të eliminuar karkalecin përmbytin tokat. Po ashtu kripësia është tjetër faktor ekologjik në jetën e disa bimëve. Tokat që janë me kripësi të dendur apo të lartë, me intensitet lart kripe, nuk mund të durojnë nga të gjitha bimët. Bimët që i durojnë quhen kserofite. Disa lloj peshqish si krapi kanë problem ndotje, ndërsa trofta, për shembull, mund të ngordhin direkt nëse ndotja të kalon atë nivelin e saj. Një pyetje e rëndësishme është kur një faktor ekologjik kthehet në ekologjik kufizues. Një faktor që ekologjik kufizues atë herë kur vlerat e tij shkojnë për të një maksimumi apo në një minimum kritik që toleron organizmi, si për shembull disa bakterë nuk e durojnë dot aciditetin e një mjedisi, sikurse disa të tjera. Kështu mjedisi acid kalon vlerën acide mbi tolerancën e llojit, kthehet në kufizues. Po ashtu drita kthehet në kufizues e lidhur me shpërndarjen e algave në det. Disa alga të murme do të shpërndahen në det më thellë se sa algat e kuqe, dhe ato të kuqe do të shpërndahen më thellë në se algat e gjelbra, dhe të gjelbra do jenë më në cektir, sepse rezultati është fakti që drita ka intensitet të ndryshëm dhe gjatësi valet të ndryshme të dritës, kur bie në spektri tyre, kur bie në sipërfaqen e ujit, si pas gjatësi së valës, përhapen edhe algat. Algat kapin të dritë të djelit në varësi të kloroplastit që ka në brendësit të tyre. Kështu algat e murme do t'jenë më thellë, algat e gjelbra do t'jenë më në cektir dhe algat e kuqe do të rendite në mes. Kjo shpërndarje algave vare totalisht nga kufizimi i dritës. Prandaj dhe drita për gjallësa ndryshme kthehet në faktor ekologjik kufizues.
Çfarë është nishi ekologjik? Nishi ekologjik është specialiteti funksional i një lloji në gjetjen e ushqimit, kohës dhe territorit. Kështu nishi ka tre përmasa. Me nish trofik do të kuptojmë kur një lloj specializohet për gjetjen e ushqimit. Nishi kohor është një tjetër përmasë, lloji gjen kohën kur zhvillohet apo ushqehet. Për shembull, kati barishtor lulëzon apo gjelbëron më shpejt se sa kati drusor. Në këtë rast, a dia specializuar për gjetjen e kohës. Nishi hapsinolloj specializohen në gjetjen e mjedisit për jetesë, riprodhim dhe ushqim. Tjetër çështje është çfarë tregon ligji i të dhjetit. Dimë se një zinxhir ushqimor, gjallësash, ushqehen me njëra tjetër në halka të një pasnjëshme. Sasia e energjisë që kalon nga një nivel trofik në nivelin pasardhës është vetëm 10% e energjisë. Pra, pjesa tjetër e energjisë do të humbas. Kështu ky ligj e ka marrë emrin ligji të dhjetit. Pra, nëse një zog ushqehet me 100 kilokalori karkaleca, te ka humbetën vetëm 10 kilokalori. Për këtë arsye ky ligj e ka marrë emrin ligji i të dhjetit. Rezultati tjetër të nxënës ishte ndërvarësia dhe konkurenca. Pra si janë llojet të ndërvarura dhe si konkurrojnë, që ishte edhe ndryshe dhe faktorët biotik, pra faktorët që kanë të bëjnë me jetën e gjallësave. Një nga faktorët është konkurenca. Konkurenca mund të shfaqet midis llojeve, po edhe brenda llojit. Llojet konkurrojnë për territor, ushqim dhe për kohën kur kryen veprimtari të ndryshme jetësore, si për shembull riprodhimi. Për shembull, kati barishtor gjelbëron më herët në pranverë se kati drusor, pasi kur ora e drurve do të zer diellin më pas dhe kështu kati barishtor do ta ketë të pamundur për të kryer gjelbërimin apo ciklin e vetë jetës. Ndërkaq kemi edhe ndërvarësinë, shpesh gjallësat janë të ndërvarura në rita ushqimore apo zinxhir ushqimor. Veprimtaria e njerëz ndikon në jetëgjatësinë e tjetrës. Për shembull, llojet me planim të jashtëm lëm shumë pasardhës për të siguruar mbijetesën. Juve mund të sillni gjithashtu shembuj të tjerë ndërvarësie, si për shembull jeta e kandrave në një pyll, ku kemi kandra të murme dhe kandra të bardha, jeta e kandrave të bardha në një pyll të ndotur me shumë ndotje do t'ju bindin në sy ndaj grabiqarëve dhe kështu jeta e tyre do të vijë në rrezik, krahasim me kandrat e murme të cilat do të ishin më të mbrojtura në pyllin e ndotur. Në përfundim, ju do të zgjidhni disa pyetje dhe detyra, si për shembull çfarë do të quajmë popullat, komunitet dhe lloj, në të cilat i pam në sliderin koncepte dhe nivele. Po ashtu do të shpjegoni konceptin ekosistem dhe ekologji, ku ekosistem kishim tërësinë e biocenozës dhe biotopit, ekologji është shkenca që studion, çfarë shpreh ligji të dhjetit që e morëm lart, 10% e energjisë kalon në nivelin pasardhës, kur një faktor është një faktor ekologjik kufizues, sillni një shembull dhe cilat janë përmasat e nishit ekologjik. Po ashtu do të dalloni biotopin nga biocenoza, ku me biotop thamë që kishim tërësinë e faktorëve mjedisor fizik dhe kimik, kurse me biocenozë ne përfshijmë të gjitha gjallësat, të cilat ishin të lidhura mes tyre dhe ndërvepronin mes tyre dhe mes mjedisin. Këto gjallësa i vepronin komunitet ose në rjeta ushqimore ose në zinxhir ushqimor. Rjeta dhe zinxhirët ushqimor ju do të bëni një dallim. Çfarë dallimi kanë rjeta dhe zinxhirët ushqimor? Ka rënë shpesh pyetje provimi në maturën shtatorore. Ju do t'i dalloni ku dallojnë zinxhirët nga rjeta dhe do t'i shkruani në fletore. Nëse do keni paqartësi, do të pyesni dhe do të diskutojmë në vijim nëpërmjet numrave të telefonit apo në WhatsApp apo në email. Pyetje tjetër të rëndësishme do të keni pyetje në vijim, e cila ka të bëjë me një rjet ushqimore. Do të tregoni dy gjallësa që i përkasin më shumë se një zinxhir ushqimor, cilat janë prodhues në këtë figurë dhe dy gjallësa që garojnë për të njëjtën pre ose për të njëjtin ushqim. Pra në këtë figurë do të shihni mirë figurën. Do të shikoni cilët janë grabiqar, cilët janë bërngrënë, cilët janë konsumator, cilët janë prodhues, dhe në pas do të përgjigjeni cilët janë prodhuesit, cilët janë dy gjallësa që përkasin më shumë se një zinxhir dhe dy gjallësa që garojnë për të njëjtën pre. Me këtë pyetje po e mbyllim, ju uroj që të takohemi shëndoshë mirë në mësimin e ardhshëm dhe për çdo gjë që do keni paqartësi do të diskutojmë së bashku.